Ndodhemi në fshatin Buqes të Pogradecit, në një prej siteve më të vjetra prehistorike në buzë të liçenit të Ohrit. Bashkia e Pogradecit në bashkëpunim me Institutin e Monumenteve ka në projekt për rikthimin e vendbanimit palafit në Buqes, buzë të liçenit të Pogradecit në afërsitë të linit. Ky vendbanim, sipas përgjegjësve të sektorit të trashëgimisë kulturore në bashkinë e Pogradecit, Froseda Tola, ky vendbanim u zbuluar për herë të parë në vitin 1980, duke nxjerr në pa një vendbanim me sipërfaqe të madhe, ku banesat ngrihen mbi sipërfaqe të madhe të tokës, mbi trar vertikal druri, mbi të cila vendose një platformë horizontale ku ngriheshin banesat. Kërkimet sipas Tolës, vitet e fundit janë zhvilluar në kuadër të një projekti të përbashkët shqiptaro-zviceran, duke nxjerr kështu në pa detaje të reja mbi këtë vendbanim, si datimi që i përket një periudhe 5100 vjet më parë. E matur kjo me Radio Carbon, gama aktiviteteve ekonomike që bazoheshin tek buqësia, blegtoria dhe peshkimi. E veçanta e këtij sajti është se kishte komunikim me sajte të ngjashme me fqinjet, por më shumë më tepër edhe me territore të tjera. Për arkeologen e njohur Froseda Tola, rivitalizimi i këtij sajti arkeologjik si një pikë atraksioni turistik do të jepte një hof të rish zhvillimit ekonomik të krejt zonës. Ky është një nga vendbanimet palafite më të njohura të Bregut të Liçenit, është i pari që është zbuluar nga arkeologët në këtë zonë, që në vitin 1980, nga një ekspeditë përbashkët e Muzeut Pogradecit dhe Institutit Monumenteve në atë kohë që ekspedita kryesoi nga Mojko Mzeqo, dhe është zbuluar një vendbanim palafit, pra me shtëpi që ngriheshin në formë kasollësh, që ngriheshin mbi ujë. Dhe ky lloj vendbanimi është i rëndësishëm sepse na tregon shumë për jetën e banorëve të periudhës kur është përdorur. Ky si vendbanim fillon që nga periudha e neolitit të vonë, edhe vazhdon pastaj edhe në bakër. Dhe na tregon shumë për kryesisht sidomos për aktivitetet ekonomike të njerëzve në këtë periudhë. Si funksionon? Banesat ngriheshin kryesisht mbi sipërfaqen e tokës, nuk është e domosdoshme të ngriheshin direkt mbi liçen, por duheshin ngritur ngriheshin mbi sipërfaqen e tokës kryesisht për të mbrojtur nga përmbytjet. Ishte një nismë që ishte shumë e kushtueshme, edhe për këtë shkak këto lloj vendbanimesh janë të rralla, jo vetëm në këtë zonë, po edhe në Shqipëri, madje edhe në Ballkan, mund të themi. Dhe njerëzit kasollet lidheshin me njëra tjetrën, nëpërmjet një platforme të madhe druri, e cila vendose mbi trar vertikal, platforma ishte horizontale dhe mbi to pastaj ngriheshin banesat dhe banorët shfrytëzonin jo vetëm ujë, po edhe tokën që kishin afër tyre, kryesisht zgjidhnin fusha si prapatok për të shfrytëzuar, që të kishin mundësi për të mbjell bimë, po edhe për të mbashtuar kafshët pastaj në kodrat përreth. I kontaktuar kryetari i bashkisë të Pogradecit Ilir Xhakolli tha se bashkia është e gatshme të mbulojë të gjitha shpenzimet e projektit për ta kthyer këtë sajt në një nga sajtet më të vizitueshme jo vetëm në vendin ton, por në të gjithë Ballkanin perëndimor.